E njohur si hyrja e Durrësit, kjo zonë është nga më të frekuentuarat në qytetin bregdetar, si për numrin e lartë të bareve që gjenden njëri pas tjetrit, ashtu edhe për mundësinë që të ofron për të shëtitur. Pikërisht në këtë hapësirë, nga dita e djeshme, gjendet një shtyllë ndriçimi i arkuar. Duke qenë se numri i këmbësorëve që kalojnë këtu është tepër i lartë, por më tepër edhe i fëmijëve që luajnë, kjo shtyllë e shtrembëruar rrezikon çdo moment secilin prej tyre. Një zonë ku në çdo orë përveç qytetarëve kalojnë edhe efektivë të policisë bashkiake, por që me sa duket, nuk i është tërhequr vëmendja nga kjo shtyllë e shtrembëruar ndriçimi. Marrja e masave nga institucionet në varësi të Bashkisë Durrës në këtë rast është një detyrim ndaj taksa paguesve, por më tepër në këto kushte, kur bëhet fjalë për një rrezik potencial për çdo qytetar që kalon në zonë dhe veçanërisht për fëmijët.